Në territorin e qarkut të Lezhës, 24 orët të fundit, ka patur reshje shiu me intensitet të ulët, ku deri në mëngjes kanë rënë rreth 10 mm shi. Kota e lumit drin është në nivelin e 0.5 m, nga 2 m që është kota kritike, kota e cila është shumë afër normales, kurse kota e lumit mat vazhdon të ketë gjendje të ngritur, duke shkuar tek normalja për shkak të shkarkimeve të hidrocentralit të Ulzës dhe Shkopetit me 220 m kub për sekond, kurse nga diga qafmoll e hidrocentralit mbi lumin Fan është rreth 39 m kub për sekond, por pa krijuar probleme. Hidrovorët janë në gatishmëri dhe po punojnë me kapacitet të plot. Nga strukturat e emergjencave të bashkisë së Kurbinit raportohet se në ishkënjetën Gjonëm vazhdon të ketë rreth 100 hektar tokë të përmbytur. Nga strukturat e emergjencave të bashkisë së Lezhës raportohet se në ishkënjetën e Trovicës, njësia administrative Baldrenit vazhdon të ketë përmbytur aktualisht rreth 150 hektar, në njësinë administrative të Zejmenit janë rreth 100 hektar tokë bujqësore përmbytur në ishkënjetën Spitën Tresh. Në total si qark janë rreth 350 hektar tokë bujqësore përmbytur. Në mirëdit, situata paraqitet e qetë, reshjet e shiut janë me intensitet të ulët, akse rrugore të bllokuara nuk raportohen, pavarësisht reshjeve të dëborës në lartësit mbi 800 metra. Gjendja digave të ujmbledhësave është nën monitorim të vazhdueshëm nga strukturat e emergjencave civile të bashkive, ndërsa deri më tani nuk raportohen probleme.